Ekonomia Gjermane më e madhja në Europë pësoj rënjën e parë që nga viti 2009 në tre mujorin e fundit të vitit të shkuar. Ekonomia u të kur me 0.2% për shkak të ullje se eksporteve nga kriza e borgjeve që ka prekur fqinjët e saj Europian dhe ullje e kërkesave të tyre për madhra i Gjermane. Por ndryshen nga Gjermania, Franca pësoj një rriti ekonomike surpriz në fund të vitit të kaluar, pasi ekonomia e saj u rrit me 0.2% në tre mujorin e fundit. Kjo rriti u shënua nga shtimi eksporteve dhe investimeve të bizneseve, që do të favorizojnë presidentin Sarkozy në zgjedhjet presidenciale, nëse ai do të vendosë të rikanidojë. Besimi në Franc u lëkund në muajin janar, kur ajo humbi nivelin e vlerësimit 3A nga kompania Standard Poor's. Agjencia bëri përgjegjës krizën e boursëve dhe dështimin e liderve europian për të zgjidhur problemet e rajonit. Në vitin 2011, ekonomia franceze u rrit me 1.7%, ndërsa ajo gjermane me 1.5%. Kriza e boursëve ka çuar Greqin, Portugalin dhe Belgjikën në recesion. Gjitha të ekonomistët parashikojnë se Gjermania do të ashman këtë skenar dhe se shifrat e rritjes mund të kënë qene dhe më të këqia, por ekonomistët Gjerman thonë se presin sërish rritje ekonomike.